Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mos i konsumoni esel këto ushqime, pasi u shkaktojnë gastrit dhe po ju dëmtojnë mëlçinë. Vazhdimisht, ne dëgjojmë shprehjen se ne jemi ajo çka ham, por jo të gjithë i kushtojmë të njëjtën rëndësi ushqimit që konsumojmë. Jeta e mbushur me angazhime të shumta na bën që ne në jo pak raste të shtojmë ushqime që konsumojmë, por edhe me ritme që të konsumojmë ushqime me stomaku mbosh. Ushqimi ka një ndikim shumë të madh në organizmin ton, dhe jo vetëm. Është e sigurt që kur zgjohemi nga gjumi, ju themi, mos e hani këtë e mos e hani atë me stomaku mbosh. Kjo gjë është të vërtetuar shkencërisht. Kur ju nuk keni ngrënë asgjë, duhet të bëni kujdes me ushqimet që hani ose aktivitetin që bëni, pasi në të kundërt mund t'i bëni dëme të mëdhaja shëndetit. Në këtë video do ju tregojmë disa nga gjërat që nuk duhet i konsumoni asnjëherë me stomaku mbosh. Nuk duhet të pini kafe sepse stimulon prodhimin e acidit, i cili mund të shkaktojë urth dhe kështu të jetë një problem i rëndë. Çamçakëzi nuk lejon të konsumohet direkt me stomaku mbosh, pasi mund të shkaktojë gastrit. Gjithashtu, nuk duhet të përtypni më shumë se 10 minuta çamçakëzi. Thuhet se stërvitja bëhet kur jeni me stomakun mbosh, pasi djeg më shumë kalori, por trupi nuk ka energji dhe do të tiqni muskujt. Për këtë, nuk duhet të rekomandohet stërvitja me stomakun mbosh. Madje është më mirë që përpara se të filloni stërvitjen, të bëni 10 minuta ecje. Ju keni mungesë energjie kur nuk ushqeheni kështu që nuk jeni shumë të logjikshëm ndaj një diskutimi. Në qoftë se keni diçka me rëndësi, por që keni kohë që e bëni, më mirë duhet të ishni dorë. Duhet të konsumoni ushqime që janë të rëndësishme për stomakun tuaj në mënyrë që të mos e dëmtojnë atë. Nuk duhet të pini ilaçet sepse efekti i tyre zvogëlohet, si dhe shkakton probleme shëndetësore ose në qoftë se i pini ato, shoqërojeni gjithmonë me qumësht. Dhe asnjëherë mos i konsumoni ilaçet esëll, pasi mund të shkaktojnë dëme në stomakun tuaj. Nuk duhet të pini alkol me stomakun mbosh, pasi ka pasoja të rënda për mëlçinë, zemrën dhe veshkat. Duhet të hani diçka përpara se të konsumoni alkolin, por më e rëndësishme do të ishte që të mos e konsumoni atë fare. Stomaku mbosh dhe ndjenja e urisë mund të pengojë gjumin tuaj, kështu që është më mirë të hani diçka përpara se të flini, ose është më mirë që të pini një gotë me qumësht, pasi ka magnez e kalcium. Nuk duhet të pini lëngje frutash me stomakun mbosh, pasi mund të irritojë stomakun dhe të shkaktojë gastrit. Gastriti është një problem shëndetësor, i cili lind si pasojë një sër faktorësh fizik dhe kirurgjikal, të cilët çojnë në ndjenjë të mukozës së stomakut. Kjo gjendje shpeshherë shndrohet në kronike, gjë që sjell edhe përkeqësime të mëtejshme. Ashtu si edhe për shumë sëmundje të tjera, çelësi është në parandalimin e tyre. Nëse gastriti arrin të shfaqet një herë, ai sjell me vete edhe shumë rregulla dhe kufizime të mënyrës së jetesës. Për këtë arsye është më mirë që të merrni masat e nevojshme për ta parandaluar këtë problem. Të shkosh shpesh në tualet, të kesh të vjedha, dridhje, të gjithë i njohim simptomat e pakëndshme të gastritit. Me njerë kemi një tendencë të shkojmë tek mjeku dhe të marim ilaçe, por do të ishte më mira që gjithçka të kalonte nga ushqimi. Duhet të keni parasysh se duhet të evitoni ëmëlsirat e tepërta dhe pikante, të cilat irritojnë stomakun, ndërsa përdorimi i qumshtit mund të ishte një zgjidhje e përhershme për gastritin. Prandaj do të ishte më e mirë që në menunë tuaj të shtoni oriz, pure dhe karrot, kompost o molle, banane të shtypur. Këto janë disa nga ushqimet që mund të qetësojnë stomakun, po kështu është më mirë që të hani pak dhe më shpesh. Duhet që të fragmentizoni masën e ushqimit, duke ngrënë 6-10 herë në ditë, por duke ngrënë në porcione shumë të vogla. Po kështu, për të mos pasur probleme me dehidratimin, është më mirë që të pini lëngje në mënyrë të shpesht dhe në sasi të vogël. Ajo që duhet të pini është ujë që ka sodium. Do të ishte më mirë që të pinim nga një glëngë në çdo 10 minuta. Pirja e tij do të evitonte edhe konsumimin e alkoolit, kafes, pijeve me gaz, limonata dhe pijet me sodë.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bonit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Gjatë trajtimit të sëmurve me gastrit dhe me ulqër, nuk duhet tani qumësht të pas kremuar, por edhe gjallë dhe kosë. Po kështu, nuk duhet tani as djath edhe më shumë yndyrë. Gjatë periudhës së trajtimit, nuk duhet tani produkte krudo, por edhe produkte mishi dhe salami të tymosur. Nuk duhet të konsumoni mish të pjeku fort, po kështu, nuk duhet tani mish me djath, si mish pate ose rosaku, por edhe lëkurën e pulave me salam dhe me dhjam të tymosur. Nga ushqimet tuaja, duhet të ish një peshqit që ka në dhjam, si njala, salmoni. Këtu mund të shtoni edhe peshkun i tymosur, i marinuar, ose i ruajtur në mënyrë të konservuar. Buka duhet që të përdore gjithmonë e freskët, por duhet të evitoni ëmbëlsirat me krep, ose produktet e skuqura me gjall, po kështu edhe prodhimet e ëmbëlsirave që përmbajnë shumë yndyrna. Duhet të evitoni pjatat që kanë në shumë yndyrë dhe që janë me bazë të patateve, si patatet e skuqura ose të konservuara. Nuk duhet t'jani patatet e shoqëruara me majonez. Të kini sa më pak vaj në ushqimet që përdorni. Evitoni preshin, hudrën, kërpullat, ullin, kastravecin, perime të thata, salatën me perime të pagatuara me majonez ose me salcë të yndyrshme. Duhet të mos përdorni frutat të papjekura, arat, bajamet, fistikët, gjatë gjithë kohës që merrni ilaçe nga gastriti dhe ulçra. Po kështu, duhet të mos përdorni sheqerin me tepri. Në qoftë se mund të përdorni edhe atë në formën e pudrës, por në sasi shumë të vogla. Siç u përmend edhe më sipër, duhet të shmangni çdo gjë që është e mbushur me yndyrna, duke përfshirë supat dhe salcat. Po kështu, edhe vezët e skuqura ose pikante me bazë majoneze. Mos u përpiqni të përdorni ushqime të pjekura fort dhe mos përdorni shumë qepën. Mukoza gastrike është e bardhë dhe nuk sekreton më acidin klorhidrik. Në përgjithësi ka një mungesë të vitaminës B12, e cila është shkak i shfaqjes së gastritit. Fillimisht ato kanë të bëjnë me infeksione në gojë ose në dhëmb, po kështu ka lidhje me mënyrën se si ushqehemi. Ushqime shumë të ngrohta, shumë pikante, marrja e tepërt e alkoolit, po kështu të prek me gastrit, si edhe alergji nga përdorimi i vezëve dhe qumshtit. Edhe përdorimi i tepërt i duanit dhe alkoolit është i dëmshëm. Shenjat e gastritit kronik mund të jenë dobësimi, mungesa oreksit, dhimbja e barkut dhe të vjella. Por që të mos prekeni nga disa sëmundje, është më mirë që të ushqeheni shëndetshëm. Në listën e produkteve që s'duhet të hani, janë edhe ushqime të ëmbla, si dhe ato shumë të ëmbla, si bombonet me mjalt ose reçelërat. Edhe të skuqurat me ushqime me shumë yndyrë nuk duhet jenë pjesë e menusës suaj. Duhet të evitoni edhe ushqimet që janë të vështira për të tretur, si lakrat, bizelet, thjerzat, kërpullat, kastravecit të tjera. Duhet të merrni një shtesë të ushqimeve që kanë vitaminën B12 dhe vitaminën C. Ndërkohë, të shihet edhe ndonjë infeksion i mundshëm i dhëmbëve, i gojës ose i faringut. Në përgjithësi duhet të përdorni ushqime që nuk sjellin diare, as dhimbje as të vjedha, as ushqime që japin ndjesinë e fryrjes në stomak. Duhet të përdorni ushqimet sa më të lehta. Çka do të thotë ushqim që përmban sa më pak yndyrë? Të produktet e qumshtit nuk duhet të hani shumë kohë, ndërkohë që mund të përdorni drithra. Kështu në listën e ushqimeve që treten lehtë janë karrotat, kopra, lulelakra, bizelet dhe barbunjat, domatet, kungulli dhe sallata jeshile. Mbi të gjitha përdorni barra të freskët dhe të thatë, lëng limoni, pak krip. Ndërsa të ëmblat janë të rekomanduara vetëm përdorimi mjaltit dhe i reçelit. Duhet të hani ëmbëlsira, pak kremë ose ëmbëlsira me fruta, ndoshta edhe vetëm biskota. Është e nevojshme që pjekja të jetë me avull ose me ndonjë enë me baltë dhe të mos përdorni yndyrna. Ndërsa për të pirë duhet të merrni çfarëdo lloj çaji, kafe me bazë të drithrave, ujë i pagazuar, lëngje të frutave ose lëngje të perimeve. Duhet ke përdorur këto ushqime, mund të stidhni një lehtësim edhe në organet e tjera të tretjes ose ato të metabolizmit. Ndërsa alergjit ushqimore janë të ndryshme në njerëz të ndryshëm. Është e rëndësishme të dini se çfarë konsumoni, në mënyrë që
të mos shkaktojnë dëme në organizmin tuaj, siç është gastriti. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.